Ka pas një zakon që sa herë është çuar për të falë namaz, është dridhur dhe sa herë ka marrë abdes, fytyra i është zverdhur. E kanë pyetur se çfarë po të ndodh, thotë e dini se para kujt do të dal unë? Dhe këto nuk ishin fjalë, pra nuk ishte aktrim, nuk ishte shtirje, përkundrazi, biografët e më saktë imami, imam Dhehebiu ka përmendur se një ditë Ali bin Huseini ishte lidhur në namaz. Dhe derisa ishte duke falë namazin, kishte rënë një zjarr në shtëpinë e tij, që kishte kapluar tërë shtëpinë. Njerëzit e kishin thirrur që të largohej nga nga shtëpia që të ndërpriste namazin ngase rrezikonte jetën, ndërsa ai kishte vazhduar ashtu derisa e kishte kryer namazin dhe zjarri ishte fikur. I thanë njerëzit, a nuk na dëgjoje që të thërrisnim? A e di se e kishe jetën në, në rrezik? Tha po, ju kam dëgjuar, por zjarri i botës tjetër më bëri që ta harroj zjarrin e kësaj bote. Pra, është lidhur në namaz dhe frika e xhehenemit, frika e ndëshkimit në botën tjetër e ka bërë që në një farë forme të mos ndjejë frikë nga ky rreziku që i kanosej nga zjarri i kësaj bote.